Në lagjë numër 4 të qytetit të Pogradecit, shtetasi Bajram Vesho, prej shumë vitesh bio me problemin e banesës e ti të amortizuar aty ku qëfar bje jashtë hymë brenda, një ndërtesë e cila ndodhet buz rrugës o unazës. Vesho ka pohuar për televizionin Sot 7 se prej 20 vitesh vion një njëti problem, edhe pse i kam premtuar një shpërblim për të ndërtesë nuk ka marrë një zgjidhje. Ai është i smur me dializ, por vion që ditët e tij i kaloi brenda murave me lagështi, një shtëpi që vetëm emri i kam mbetur që është me çati. Ka këtu e 40 vjet, as po bëhet njerë kështu. Ka ardhur kontingjenti e kanë ngrënë ata, e rrinë se jeni mirë, thotë. Çfarë problemi ka shtëpia tuaj? I gra si e çark, si jetohet aty, është e pabanueshme. Aty ç'bie jashtë, bie brenda një. Ja shikoni vetë çatin si është bërë. Aty një ç'bie jashtë, bie brenda një, nuk bëhet fjalë, aty nuk jetohet. Çfarë kërkoni sot? Sot shtëpi të marrë kontingjenti, të marrë paratë, të blesh pi teatr. Prej sa vitesh e keni këtë problem? Ka këtu e 20 vjet, të prishet sot, prishet bote. Ka 5 vjet që është bërë asfalti këtuja. Asfalti u bë ka 5 vjet dhe prishet godina. Si është ambienti mbrëmje? As ka për të prishur fare, po të pak të vinë ta rregullojnë. Çatin unë vetë atje, jo do prishet, po kur do prishet ore se mirë atje, atje bie shiu shtë të themun. Është bërë manato. Si është ambienti mbrëmje? Po të sjetohet o. Nga ana tjetër, edhe pse Vesho ka bërë kërkesë pranë bashkisë Pogradec, konkretisht pranë emergjencave civile, ata e kanë verifikuar këtë ndërtesë dhe kanë kthyer një përgjigje se kjo është pjesë e projektit të shpronësimeve të objektit, sistemimi, asfaltimi, aksit rrugor, qafplot, hyrje Pogradec dhe unaza e këtij qyteti. Ndërkohë, nga burime zyrtare pranë emergjencave civile, është pohuar se vlerësimi është bërë nga kjo drejtori, por dëmshpërblimin prej 25 milion lekë do të bëhet nga ana e qeverisë shqiptare gjithmonë nëse do të pranohet si kërkesë. Procesi i shpronësimeve do të kryhet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, autoriteti i cili ka realizuar dhe investimin.